kuroni diabetin dhe sëmundjet e frymëmarrjes me karafil. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Karafilat janë sythat e lules së pemëve të familjes Myrtaceae. Me emrin shkencor syzgjum aromaticum, kjo bimë është e lokalizuar në ishujt Malaku në Indonezi, rritet gjithashtu në pjesën tjetër të Indonezis, Bangladesh, Indi, Pakistan, Tanzani, Sri Lanka, Madagaskar dhe Zanzibar. Si bim, karafili përmban me shumic benefite si më poshtë, elementet ushqyes karafili është I pasur me vitamina dhe minerale. Si pas Nutrition and You, kjo bim përmban vitamina A, B, C, edhe K, vitamina A promovon shëndetin e syve dhe të indeve e qelizave. Vitamina B përmirson funksionet neurologjike të cilat mbulojnë të menduarit, të mësuarit dhe kujtesën. Vitamina C njihet për rritjen e imunitetit të trupit kundra sëmundjeve dhe infeksioneve, duke nxitur gjithashtu funksionimin e substancës kolagjen. Kolagjeni vepron si qimento dhe ndihmon në lidhjen e qelizave dhe indeve me njëra tjetrën. Vitamina E promovon shëntin e lëkurës dhe së bashku me vitaminat A dhe C, funksionon si një antioksidan. Vitamina K nga Ana tjetër, regulon koagulimin e gjakut, përsa I përket mineraleve, karafili përmban kalcium, bakër, hekur, magnez, mangan, fosfor, selen, zinc, natrium dhe kalium. Kalciumi dhe fosfori nxisin shëndetin e kockave dhe dhëmbëve, kurse hekuri përmirson oksigenimin qelizor dhe indoor. Magnezi luan rol në koordinimin neuromuskular, ndërsa zinku promovon shërimin e plagëve dhe një tretje më të mirë. Bakri dhe mangani veprojnë së bashku për të nxitur metabolizmin si dhe për të stimuluar zhvillimin qelizor dhe indoor. Seleni parandalon dëmtimin qelizor duke çliruar enzima antioksiduese. Natriumi dhe kaliumi nga ana tjetër funksionojnë së bashku duke ruajtur ekuilibrin e lëngjeve. Ky I fundit ndihmon gjithashtu shëndetin kardiovaskular, parandalon hipertensionin dhe relakson muskujt e enëve të gjakut. Problemet me frymëmarrjen karafili promovon shëndetin e sistemit respirator. Si pas Mind Body Green, a I mund të përdoret si ekspektorant, I cili pastron mushkërit duke nxjerr jashtë sekrecionet. Në formën e këlbazës Karafili gjithashtu ka veti antibiotike, sulmon mikrobet dhe ndihmon trupin të kuroj dhimbjet e fytit. Problemet me diabetin karafili gjithashtu ndihmon në parandalimin e diabetit mellitus, një gjendje kronike mjekësore e karakterizuar nga një rritje e zgjatur e niveleve të glukozës në gjak. Në një botim të Journal of Natural Medicines, studiuesit zbuluan se karafili demonstroi zvoglim të niveleve të glukozës në gjak tek minë. Si pas zbulimit, minve që ju injektua një ekstrakt karafili, ju zbulua ullje e niveleve të sheqerit në gjak, krahasuar me grupin e minve që nuk e mori ekstraktin. Karafilat mund të përdoren në vakte të ndryshme. Përdorini ata në form të bluar për të marrë maksimumin nga kjo bimë.